Misteret shumta dhe legenda pa fund janë thurur rreth luftës së Trojës. A ka patur vërtet një luftë të tillë? Dhe ku është zhvilluar? Sepse fjala trual apo Troja në numërin shumës mund të shpjegohet vetëm në gjuhën shqipe. Vërtet duhet besojmë se Kisarliku që sot gjendet në Turqi është pikrisht vendi ku janë zhvilluar luftimet? Apo duhet besojmë se kjo vendodhje gjendet midis Lezhës dhe Shkodrës, si që thonë disa studiues, duke ju referuar të dhënave që na afron Homeri? Por jo vetëm ka, cilat ishin palët ndërluftuese, ndërkohë që në atë periudhë zbëhej fjalë për Greqi apo fise greke, por vetëm për Pelazg. Si që duket, ka patur një luftë disa vjeçare mes fiseve Pelazge të një gjaku, të cilët flisin të një të gjuhë. Kemi drejt të pyesim se çfarë kanë të përbashkët dardanët e Trojës me dardanët e Ilirisë. Ti referohemi disa qaste autores Elena Kocaki, si pas të cilës e përbashkët e tyre është ata janë një popull edhe fakti që edhe sot flasin Shqip. Të regon që edhe Troja duhet këtë folur këtë gjuhë. Dardanët e Ilirisë ndoshta u vendosën e Iliri, tek Ilirët që ishin të së njëjtës kompshi me ta, edhe i vun vendit në Iliri emrin Dardani, në kujtim të atë dhe u tyre. Por ka edhe mendime se Dardaninga, gardishullu Iliri, ka shkuar në Troj dhe ka themeluar aty qytetërimin Trojan, edhe kjo mund tjetë e mundur. Straboni të geografia ba një qëndrim të tiu kur thot se Dardani dhe Jasoni ishin dy vëlezër, që jetoni në Samothrak, teritori Trakisë atëhershme, edhe pas vdekjes Jasonit, Dardani shkon dhe themelon në rrëz të malit Ide, qytetin e quajtur si pas emri ti, Dardania. Straboni të regon se Dardanët janë me origjin Thrake, pra, Dardanët Ilirë janë quajtur si Ilirë, Thraka se Trojanët njëjtën kohë. Rrjedhimisht nuk ka asnjë dallim etnik midis Thrakasve, Ilirëve dhe Trojanëve. Por, sido që të jetë, edhe sikur ata të kenë ardhur nga Troja në Iliri, edhe sikur të kenë ikur nga Iliria në Trojë, kjo nuk bën ndryshim. Pasi bëhet fjalë për një popullsi të një gjaku dhe gjuhe që shtrihej nga Azia e Vogël deri në Evropën Perëndimore. Si do të jetë, pa dyshim që dardanët e Trojës janë dardanët e sotshëm Alban apo Shqiptarë. Një fakt tepër interesant, që tregon se dardanët e Ilirisë janë të një etniciteti me Trojanët, është ai që jepet tek libri romak Historie Perandorëve. Autori romak tregon për origjinën e perandorit Ilir, Klaudi i dytë, dhe thot se në këtë luftë që udhëhi te Klaudi, u dallua shumë guximi i kalorësisë dalmate, pasi Klaudi linte të kuptoi se ishte nga kjo provincë. Megjithse të tjerë thoshin se ishte Dardan dhe rrite nga mreti Trojanëve, Ili dhe nga Dardani vet. Dardanët e Ilirisë konsiderohen nga autorët romak si eksaktësisht të një populli me Dardanët e Trojës, madje disa me origjinë nga vetë dinastia Dardane e Trojës. Pra, si pas autorëve romak, Dardanët e Ilirisë janë njëjti kom me Dardanët e Trojës. Dardanët e Ilirisë mbajnë të njëjtin emër si Dardanët e Trojës. Dhe kjo nuk është koincidencë, por vazhdim i kujtimit Trojës nga popullsi e saj. Trojanët e kanë quajtur veten si Dardanë dhe Albanë. Dhe kjo duke të kemrat ju kanë vënë vendeve të reja ku vendosën, pas shpërngulje se një pjesë e popullsisë nga Troja. Kështu e ne Dardani, qytetin që themeloi në Itali e quajti Alba, një biti briti pas ju vendosë në Britani e quajti një pjesë saj Albani, Skocia e emër që ka trashëguar kryeqytetin New Yorku. Pra, ka fakte që ata e mbanin vetëm për Alban dhe Dardanë. Emra që dalin të dy fiset Ilire, Dardanëve dhe Albanëve në antikitet, por edhe sot, të vetmi popull i quhen Alban dhe Dardan janë Shqiptarët. Nuk është rasi që populli Shqiptar i sotshëm quhet me emrin më të vjetër të Evropës, Alban, me cilin ja quajtur tërë popujt e Evropës së vjetër. Kështu, Britania është quajtur Albion dhe Skocia Albani, fiset Gjermano, Teutono, Trojane janë quajtur nga Straboni me emrin Albane, në Itali Trojan ngriti qytetet me emrin Alban në detin e zi. Skithët e quanin vete në Alban, e tje, edhe dinastit përndimore, së bashku me popullësit e tyre rjedhin nga Tardano Albana. Albanët janë shumë të rëndësishëm për përcaktuar historinë e Evropës dhe arkeologët, para se të meren me gërmime arkeologike, duhet studiojnë Albanët, të cilët me gjuhën dhe kulturën e tyre të lashtë, tregojnë të gjitha misteret e botës vjetër.
Historiant e antiquitetit duhet mësojnë shqip për të kuptuar historinë botërore. Ata kërkojnë të zbulojnë misteret me bijat e shqipe, si grekishtja dhe latinishtja, por nëse vazhdojnë kështu duke lënë nënën e tyre pamësuar, nuk kanë për ta kuptuar kur historinë antike. Kështu thot Kocaqi, por le të kthehemi sërish te lufta e Trojës dhe t'i referohemi Homerit. Sipas një publikimi të bërë nga bota.pl, burimi kryesor i informacionit që ne kemi mbi Trojën dhe luftën e Trojës vjen nga Iliada e Homerit, por fatkeqësisht Iliada është kryesisht një vepër e ardhur në ditët tona e përcjell gojarisht për breza me radhë, para se më në fund të shkruhej. Kjo histori e gjatë hedh dyshime mbi saktësinë e rrëfimit dhe përshkrimet e ngjarjeve që ndodhin në libër janë dyshimta. Për më tepër, lufta e Trojës ndodhi diku në shekullin e 13 para Krishtit. Pra të paktën 5 shekuj përpara datës më të hershme të kopjes fizike të Iliadës. Iliada na tregon më shumë rreth shoqërisë, luftës dhe kulturës në shekullin e 9 para Krishtit, sa në lidhje me epokën e bronzit. Iliada është pas një dyshim një nga veprat më të rëndësishme të letërsisë botërore dhe është krahasuar me Biblën për aftësinë e saj ndikuese te karti, letërsia dhe morali perëndimor. Grekët dhe shumë komentatorë tjerë të lashtë si Herodoti besonin se lufta e Trojës ishte një ngjarje historike që ndodhi realisht në epokën e ardhme të historisë tyre. Shumë arkeologë modernë pajtohen me këtë konstatim, duke besuar se më së paku ka ekzistuar një lloj konflikti midis grekëve dhe trojanëve në veri perëndim të Turqisë, në një farë kohë në epokën e bronzit vonë. Megjithatë, është gjithashtu e vërtet që detajet janë dramatizuar shumë dhe se rrëmbimi i Helenës nuk ka qenë me siguri shkaku i luftës. Bazuar në dokumente nga civilizime të tjera të kohës, ekspertët spekulojnë se shkaku ishte ose politik ose aksidental, gjë që do të thotë se Troja ishte thjesht një nga shumë qytetet, të cilat ranë viktime sulmeve nga quajturit grek. Për 10 vjet me radhë mbajtën të rrëthuar qytetin e Trojës. Derisa më në fund, falë një dredhia jo në poshtë dhe u shkatrua. 3.000 vjetë më vonë, arkeologu Gjerman Hajri Shliman zbuloj një sit arkeologik të njohur si Hisarlik në Turqi, për cilin shumë ekspert besojnë se është qyteti shumë përfolur i Trojës. Qyteti u shkatrua diku në epokën e bronzit të vonë. Gjithsesi, pyetja nëse shkatrimi ishte apo jo vepre një ushtrie greke, betet pa përgjigje. Arkeologët e kanë studiuar prej kohës sitin në fjalë dhe nuk bien ende dakord me mundësinë që ka ndodhur realisht një ngjarje e tillë. Burimet janë të kufizuara dhe ekspertët janë ende shumë të ndarë nëse historia e përshkruar tek Iliada bën fjalë për një luftë të vërtetë. Për shkak të mungesës së provave dobishme në Hisarlik, arkeologët vazhdojnë të mos bien dakord nëse lufta e Trojës ka ndodhur vërtet apo jo. Karl Blegen, një arkeolog që gërmoi në Hisarlik në vitet 1930, ka thënë se nuk mund të dyshohet më që grekët vendosën rrëthimin në vendin e quajtur si Hisarlik, edhe në fund e shkatruan atë. Gjithsesi, ekspertët modernë nuk pajtohen me këtë pretendim. Ata sugjerojnë se shkatrimi i këtij qyteti mund të ketë qenë ose politik ose aksidental, çka do të thotë se në nivelin 6-të u pushtua si pjesë e një plaçkitje ose pastisje në shkallë të gjerë. Teoria më e zakonshme është se tregimet e Iliadës janë kryesisht të pavërteta, por kanë lindur nga një ose më shumë të vërteta të vogla nga e kaluara e largët. Ja pra, kjo është historia mitike e Trojës. Faleminderit.